Guximi i ushtrisë çlirimtare është një histori heroizmi që do tregohet brez pas brezi. Ata ishin mbrojtësit e ëndrrave tona për liri, rojet e së ardhmës sonë të përbashkët. Sakrifica e tyre ishte pafundme, shpirti i tyre ishte i pathyeshëm. Ne u detyrohemi atyre me mirënjohje që nuk mund të shlyhet kurrë, por duhet të kujtohet dhe nderohet për gjithmonë. Ata vazhduan rrugën e nisur më herët nga rezistenca paqësore, e prirë nga presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova, dhe pasuar pastaj nga lufta armatosur e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në krye me komandantin legjendar Adem Jashari dhe gjithë familjen Jashari. Por udhëtimi ynë nderimi për jetëshëm për familjen Jashari dhe gjithë trimat që luftuan për liri. Si që dihet, udhëtimi ynë drejt liris nuk ishte i vetëm. Ne u mbështetëm nga aleatë të palëkundur që e kuptuan rëndësinë e kauzës sonë dhe na qëndruan pranë në orët më të errëta të historisë sonë. Prandaj faleminderit të gjitha shteteve aleate të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit që na dolën në ndihmë në 1999 për të na mbrojtur nga shfarosja prej regjimit gjenocidal të Serbisë. Faleminderit Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë dhe shteteve tjera që i hapën dyert dhe zemrat për mira të larguar me dhunë nga Kosova. Me 12 qershor 1999, luftëtarët e UÇK-s dhe ushtarët e NATO-s, frikën të merrin dhimbjet dhe lotët na i kthyen në shpresë duke e bërë lirin realitet. Sot ne festojnë jo vetëm çlirimin ton, por edhe lidhjet e miqësisë dhe solidaritetin që u krijua për gjatë luftës sonë. 25 vite më pas ne po ndërtojmë arkitekturën tonë sigurisë kombëtare në partneritet me aleatët strategjik dhe po e bëjmë këtë në mënyrë që të zëm vendin tonë të merituar si partner i besueshëm në aleancën e NATO-s dhe gjitha strukturat euroatlantike. Kosova është adheu ynë i përhershëm, ndaj asaj i detyrohemi gjithnjë, ashtu si shbën herojnë të tanë dhe si shnala amanet, kryetrimi ynë Adem Jashari. Kosova është e pavarur, është trashëgimi e përjetëshme e herojnëve e martirëve tanë,